Komisioni Zonale të Administrimit të Zgjedhjeve në Lezhë kanë përmbyllur të gjithë procesin përgatitor për zgjedhjet e 23 qershorit. Ata shprehin se gjithçka është gati dhe nuk ka asnjë problematik që mund të cënojë procesin. Është bërë verifikimi i gjitha qendrave të votimit dhe rezulton që qendrat e votimit janë të gatshme për marrjen e bazës materiale si dhe për qenë në gatishmëri për të filluar votimi në orën 7 të mëngjesit të ditës së nesme. Nga gjitha subjektet politike janë paraqitur anëtarët e komisioneve si dhe vëzhguesit, të cilët janë miratuar me vendim nga KZHZ nr. 12. Shpërndarja e bazës materiale është parashikuar të përfundoj brenda ditës së shtunë, ndërsa mëngjesin e së dielës qendrat e votimit do të jenë gati. Procesi zgjedhor në qarkun e Lezhës do të monitorohet nga 10 vëzhgues të huaj.